Pami të tila vinë nga qyteti Lushnjës. Rete më dha të tymit që dalin nga fusha e mbetjeve kanë paralizuar jetën e njerëzve. Banorët e lagjës 18 tetori, aty ku edhe alarmi është më i madh, janë të shqetësuar. Ata tregojnë se çdo ditë njoftojnë zjarr fikset për zjarret që bien në fushën e mbetjeve, por në mungesë të një reagimi, ata po largohen nga shtëpitë. Ne mbyllim dyer dritare dhe shkojmë nëpër një stafër tonë dhe rrim. Rrim sa të shikojmë që u qetësua diçka gjendja, edhe kthehemi prapë në shtëpi. Ne na ka kjo shumë probleme sa nuk mushemi dot në frymë. Nuk marrim dot frymarrje. Këtu janë 5000 vet që jetojnë mes gazrave helmues. Bashkia e cila është përgjegjëse për një situatë të tillë nuk ofron zgjedhje. E vetmja rrugë sipas zyrtarëve të shërbimeve publike është shuarja e zjarreve sipas rasteve që paraqiten. Mund të ketë pas vatra të vogla zjarri që ne kemi qenë gjithmonë kush jam dhe kemi qenë gjithmonë në shërbim të asaj fushë, domethënë, për të eliminuar sa më shpejt dhe për të krijuar problematikë sa më të vogla për gjithatë. Se këta ja vënë zjarrin vetëm sa për ta ulur ata. Sepse janë vetë punojësit që e dhe në zjarë. Policia nuk ka mundur gjë autorët e kse katastrofe. Thuet që zjarë vjet për të hapur vënd për mbetjet e çuditshme të qytetit, por edhe bashkia në këtë drejtim nuk ka bërë dot asgjë. Ne jemi të vëndë duhet të gjemë në qdo moment, duhet të gjemë shkaktarin e dhe në zjarë, se për ne zjarë, që kushdo që ofta është është problematike njëjë. A si lëmisht, a pa dashje e zdjet, kush nuk vendur, e jemi më halë. Se si do veprojmë, se si do bojmë, anë kohë më bashki, anë kohë vali, nuk vjen kush, smerë vesh kush, vinë sa për me sy e fasje, zorët sa me mes përkatë dhe ikun. Në mungesë të një impianti apo reciklimit të plerave, në Lushnjë ka disa muaj që digjen qindra tonelata plehra. Çdo ditë në këtë skajt të qytetit, mbërrin kamionët të ngarkuar me mbetje urbane, të cilat sa po shkarkohen, digjen duke çliruar sasi alarmante të gazit karbonik në atmosferë. Fusha e plerave në Lushnjë është e tej mbushur e gjitha, dhe për të hapur sa do pak vënd për hedhjen e sasive të reja, plerave u vihet flaka. Banorët e lagjes 18 tetori thonë se ka më tepër se një muaj që plerat në këtë vend digjen. Kalamajt po mrisë muna për spitalet, vetë më keqë, ajo pjeqë i rinë.